këto kokrat, po këto kokrat nuk është, nuk është se i ha. Edhe unë i marrë nga ato si mish, nuk e di, ato që janë me në... Në plastike të vogla edhe... Ato i ha, ato... Po kokrat nuk i hanë. Ndoshta nga që janë të paformuar mirë dhëmbët? Jepi buk me qumë është. Nuk mund t'i japim do t'më buk me qumë, sepse... O, da, da n'kallë! Si dhe tërbon të otën kë. Êshtë 5 muajsh. 5 muajsh është, pa. Êshtë 5 muajsh. Edhe veterineri i ka thënë që mos i jepni më buk me qumë, sepse ai tani edhe kur e provuam e vjellë. Kur hipim makinë ose kur e nxjerrim shëtitje e vjell bukën me qumësht, edhe nuk e don. E ka ngrën sa ka qenë i vogël, ka se ne e kemi marr kaq. Ka qenë shumë i vogël. Po nuk e don më, ndoshta nuk e pranon në stomaku, nuk e pranoj. Tata! O Duncan, mos e tërbo kështu më shpirt. Jefe jume, yes. Po, jam e fejume. Edhe nuk... Qojnë shirok se do peshk. Jo, o, to... O, Duncan! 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 Duncan, vete luan edhe i siel. Qa po bën? Se s'po e kuptoj. Që që thot kjo, ma përshëndi Fabion që rinë Angli. Edhe kuj për intereson, a mos duke gjitha lava këtu që bëjmë përshëndetje, po e që më shak luj pafka me nëjtë cepani. He, sot e ma nërë. Unë kam halën e qenit kjo më thot mua Fabio. Qa ka qeni? Qeni është i pa bindur. Nuk është e ka në i gjë. Nuk është e ka në i gjë. Gjë mra vokër. Ajde këto. Atyra. Haj. Haj. Ma e për qik shpirti? Thank you. That's it. Oh. Tëtë. Jo. Oh. Tu budala fare, ma. Butala farë. Kemi maj një qenë të pabindur të butala, e dikta? Sa e kilogram është? Nuk e ti, ka shkuar motra, e ka bërë gjitha këtë gjyre. I kanë gjë pronarës. Pronarë është motra ime, kështu që, për dirë sa e the këtë, me të mira e ngzime, shoku. Qërë auto një nga lejvim. E shetë qenin. Jo, more, që qa? Me shetë qenin. Qenin është për pjesëtar familje, se kuptim se dirim që dhe bëj këshu. Për nisa. Mirë pra, unë përka shkyra në live, kotë se s'kisha qa përja. Po merem pak me një pintim, edhe kalim.